Paraditja së hënës nuk ishte e qetë për banorët e lagjës së muhaxhirëve në Prishtinë. Si pas informacioneve nga policia e Kosovës, dyshohet se një person ka marrë lëndime nga arma e zjarrit. Siç kuptoi televizioni, i plagosëri është jashtë rrezikut për jetë dhe u lirua nga qendra klinike universitare gjatë ditës. Ndërkaq, përgjatë rrugës Bedrishala, ku ndodhi incidenti mes tre personave, ka ende një llaxhaku. Derisa policia nuk ka dhënë detaje për të dyshuarit, incidenti që u përcoll me shkrepje armësh i kishte shqetësuar banorët. Por, shkaqet që quan të konflikti, ku plagos edhe një person, ende nuk dijen. Mirpo, policia dhe prokuroria po i vazhdojnë hetimet.